Me çiftiliğin ettiği artisti, Matçun Lajçi undal në qytetin e Kraçovës, ku soli dy romanet e ti të fundit, ku rrugët sosin nisin jetojnë kujtimet dhe nusja që piu helmin. Qun Lajçi tha se me mënyrën e ti të shqitjes së veprave rrugve të qyteteve tona e bën me qëllim për të qenë sa ma për lexuesve të cilët nuk kanë mundësi të shkojnë të atakojnë në Prishtinë. Quni s'do t'ishte qun dhe s'do t'quaj rebel i viteve 70-ta si kur mos t'i shkelja rrugët vërtet Kërçovës të Strugës, të Tetovës, të Gostivarit me shkronjat e veta. Dhe s'do t'ishte ai misionari i asaj i ati filmi Udha shkronjave, ku kolegët e mi ishin brillant në pasqyrimin e karaktereve të tyre. S'do t'isha pra misionari i cili mundor qatë dijet vogit dhe vetën që e ka, me shpërnda gjithë andej ku ka shqiptar. Por, ky quni, që sështë vërtet kurri madhë, dhe s'ishte kurri madhë, por që s'ishte kurr i nënshtrum prej askujt që vërtet e tha atë që e pa dhe vërtet i tha mirë ose keq asaj të cilin e preku me dorën e vetë, del rrugve të bëj protestën e vetë, jo pse është shkrimtar. Artist jam, se isha. Shkrimtar mundohet me u bo, por si jam. I kam 20 romane, por nuk thom kur se jam poet. E 8 vëllime poetike i kam. Por mundohem vërtet vargun tim, jo dhunshëm, por me sjell aty, ku ata njerës s'do t'kishin kur mundësi i marë, do shta në Prishtinë me i taku e qunin. Vjen qunin me i taku ata dhe me thonë dëgjoni, unë e kam kur rrugës sose nisin jetojnë kujtimet, janë rrëfimet e mija dhe janë poezit e malit brenda rrëfimeve. Unë e kam nusën që piu helmin, që është roman baritor, por mrena ka dhe 30 poezi baritor dhe kështu. Mundohem me gjithë letëzusin tim. I pyetur se a mund të jetoj një poet me shqitjen e librave të ti, quni u shpreh. Pe libit ka egzistue veç Ismail Kadari, kusht jetër jo. Sti se gjen as një shkrimtar që delt me shqit libra rrugë. Sa është letë, o s'ka sen ma vështirë. Duke folur për televizionin Uskana, Qun Lajçi shprehu edhe zhgënjimin e tij nga zbrazja e qyteteve tona dhe i revoltuar dërgoj mesazhe dhe politikanëve. Kjo më vret, sepse dhe që ka fillue, raca jo në shqiptarët asimilohet. Edhe shkojnë dy breza, edhe një brez, jo dy. Dhe këta djemë që po rritën atje, që i lindin fëmijët e vet, ata kur mos do të kthehen këtu, siç kanë vet shumë e shumë të tillë të ikjeve në Turqi, që mos kanë ditë, po ka, veç kanë thonë, po shqiptar, i kemi pas të parët, kaq. Kjo është e dhimbshme. Tash po e dëbojmë na vetë vetën, kush na? Na që e udhëheqim shqiptar, na që kemi zonë pozita të pushtetit, na që mendojmë për gjepat tonë, na që mendojmë që nëse ti sje i partistime, ti s'duash me egzistu, ti s'duash me hinë këtë punë. Pra ne gjithë nuk mund t'i bëhemi lakej të një pushtetari, as të bëhemi lëpirës të tjetrit, se shqiptari ka një dinitet mëre, ka pas dinitet mëre. Pra kjo është mesazhi, mesazhi është, ti udhëheqje mbështetin, banu t'i partijë sa t'dush, luftoni ju për pushtet, por mos e përndjekni, krijoni vende pune, afroni mërë rinin, se ne plesht, qka do të bëjmë ne plesht tu?